nuk kam mund sonte që t'jetë prezente për t'vizitu dhe për qafu. Por, ki vlaun e vogël Drinin dhe vlaun Bardylin që të presin në obar. Ku je vllavi I madh? Ku je vet? Je bla? Ja, eto. Vanzin has. Zda. Shkam, shkam ka dal ti bin me. Ku je? Ja po zda, ti je më vet ish man. Te dua. Te dua. Po ni dua shi. Ti ka lanë? Ne ga. Shum o me vove. Ku je vërtet pas ke dru ke diçka? Ço çka be? Djelza. Ja pra e kemi edhe djelza këtu. A do të nikë çfarë? Të kanë çu. Ai e mirë. Fuck. Ku sa më parë, all me të parë. A do të më skeci gut? Ai e mirë. Ai e mirë. Shondrë. Ai, sa po duhet. Mund të përdi u më sërse më. Edhe në vetë po. Po shep se thot kujdes mikrofonin. Ai e mirë. Ai e mirë. Ai, tas na rukë ti dukesh. A kush tan druva ka? Po ti s'ke ndihmë. Ai, çfarë? Elza. Ai Johnny. Ai kish. Morëm haru natë ditën e tuaj pa lumen. Unë këtë pas na haru se si duket Lumbardhi. Edhe shumë pas kam marr mallin me pa, me edhe na ikën anë. Opi shpreh. Ikën anë dhe Lumbardhin gjatë gjithë kohës normalisht, por normal që është ndryshe me pas afër. Kështu që faleminderit edhe ne juve për këtë mundësi që erdhëm.